Paga minimale do të shkojë në 40.000 lekë brenda pak javësh. Lajmin e dha vetë kryeministri gjatë një takimi me studentët. Edi Rama shpjegoi se synimi i qeverisë është që pas 2 vjetësh të mos ketë pagë në 45.000 lekë. Ne nuk duam që të ketë një pagë më të ulët se 40.000 lekë, qoftë në sektorin publik, qoftë edhe në sektorin privat. Dhe nëse bëm një përpjekje shumë serioze për të mbështetur 1 milion shqiptar që nga pensionistët tek kategoritë e tjera më nevoj, mbeti pa u adresuar pjesa atyre më nevoj që kontribuojnë në sektorin privat. Paga minimale do të rritet në vijim dhe duam që brenda 2 viteve ajo të shkojë në 45.000 lekë. Rama u ndal edhe tek fenomeni i largimit të bluzave të bardha. Kryeministri u shpreh se vendosja e detyrimit të qëndrimit 3 vjet në Shqipëri për ata që mbarojnë studimet në mjekësi ishte hapi i duhur. Rëndi hynë ka nevojë për të gjitha shërbimet dhe shërbimet ka nevojë për njerëz kualifikuar. Ne nuk mund të pajtohemi me idenë që mund të mbetemi pa mjek, mund të mbetemi pa infermier. Të paktën 3 vjet mbas studimeve do të qëndrojnë në Shqipëri. Dhe kështu duhet jetë edhe për të tjerët më pas që do të marrin një shërbim arsimor të lartë me kontribut masiv nga shteti shqiptar. Kryeministri Edi Rama kërkoi nga të rinj që të zgjedhin universitetet në Shqipëri dhe të mos largohen nga vendi. Numroi